السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله O selatu wa, wa salamun ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man wala. Falendrimet dhe lavdrimet janë si gjithmonë për Allahun fuqiplot. Ndërsa përshëndetjet më të bukura dhe më të sinqerta janë për Muhamedit aleyhi ssalatu wassalam, për familjen e tij të pastër, për shokët e tij besnik dhe për gjithë besimtarët që me dinjitet, me krenari, me sinceritet, e pasojnë rrugën e ti gjënamëshim. Të ndëruar vlazër dhe motra, takimi ynë i sotëm është takimi fundit. është një takim që ndryshen nga herët tjera, sot në thelb në fokus, do të ketë rezumen e tëra saj që kemi shpjeguar deri më tash. Si sot e 20 javë më parë ne kemi filluar me këtë seri. Kemi përzell për ju që të flasim për shembullin e besimtarit në mënyrë që duke e, evidentuar disa nga ato tiparet më të theksuara, ato karakteristikat më të vyra nga ato vlerat më të shmuarat besimtarit, që ne të mëtojmë për sësëmërin, e që nuk ka të përsosër, ma dje nga vetë shembujt që kemi përmendur nga hdithët për pegamberit, alehi salatu sëram, kemi mësuar se besimtarët nuk janë përkryer, por se përdalim për tjerve kanë elemente të përsosëmëris, kanë pendimin, kanë kërkimin falje, kanë rikëthimin në rrugën Allahu të bareke vë të alam. të doja që jo gjatë, t'ju ju përshkruaj në pikat shkurtra, atë që kemi shpjeguar që në atë që kemi shpjeguar gjatë të rëksaj serie. Në fillim, kemi folë për bazët e personalitetit të besimtarit, nga se shumë e rëndësi që formimin një personalitetit në ngritët mbi bazët të, të fuqishme. Besimtari ka bazë besimin Allah në të bareke o ta'ala, besimin me gjitha degët e ti, veçenarisht besimin në ditën e logaris, nga se është kjo, se tu është një loj shenjë në rrugë, është një loj tabele e cila vazhdimisht ja përkujton besimtarit se duhet të ketë në hatër Allahun të barëke wa ta alam, se duhet që për Allahun të barëke wa ta alam të përmirsoj dhe primet e ti nga se e ardhmja mund të jetë e keqe për ta. Pasaj kemi në legjeratën e dytë, kemi shpjeguar karakteristikat e shembujve profetik. Jemi ndalë dhe kemi përmendur se nuk janë të pak ata që kanë trajtuar shembujt profetik dhe vazhdimisht madje edhe sot mund të hasësh shumë nga hoxhallarët që trajtojnë këto hadithe me këtë tematik për arsye se janë tërhecë, janë të rëndësishme dhe mbi të gjitha kanë mision edukativ. Kemi përmendur se e, dietarët kanë bërë klasifikimet të ndryshme. Por se ne e, jemi munduar që klasifikimin ton të ndajmë në bazë të tematikave të tyre. Andaj edhe kemi bërë për të disa aditheve të cilat i kemi e, klasifikuar, i kemi ndarë në gjithsej 5, e, 7 kaptina më falni. Kemi folur për adhorimin, pas kemi folur për e, e, sprovën, kemi folur për etikën, raportet, kemi folur për mëkatet, kemi folur më pasaj edhe për qështjen e, e shpëtimit, pra gjërat cilat ti jemi munduar në vazhdimësi, ti ndajmë në këtë formë, në këtë kategori, kemi folur gjithësësi edhe për e, raportet e besimtarit me besimtarët, pra jemi munduar që në një farforme bënjë një klasifikim të hadithëve, një klasifikim tematik, që në të rezultojmë me ligjerata sa më, më të dobishme. në kuadrë të haditheve të cilat në flasim për adhurimin. Pra që si në shembuj se si është besimtari në adhurim, kemi ndalë së pari tek një hadith e cili besimtari në esenë në formën e qitërës, një e cila ka aromë të këndshme, por ka dhe shije të, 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 të këndshme një kësisht. Por, kemi thënë se në këta hadith, pejgamberet Alehi Sëratu Sëram, besimtari ka ardhë me dy shemboj. Ka ardhë me besimtari një cilë duket kësisoj, si se qitra, edhe nga brendësia, por edhe nga aspekti i ashtëm vetëm se e, kemi thënë që besimtari mund të jetë i mirë edhe nga një kënd vështrim tjetër. Ky hadith na sjell besimtarin i cili është më pak i përkushtuar në adhurim. Nuk kemi thënë se ky nuk është i kushtuar në adhurim, por kemi thënë se është më pak për dallim nga i parë. Na sjell në, në shembullin e hurmës, e cila ndonë se nuk ka erë, me gjithat, ka një shije të bukur, një shije të ëmbël, një shije të këndshme. E që kemi thënë se është një mësim, është një këshill, është një vërejtje nikosisht që të mos gjykojmë njerëzit nga jashtë, nga sa ata në brendsinë e tyre mund të jenë shumë, jen shumë të mirë, mund të jenë shumë të ëmbël, mund të kenë karakteristika që mund të bëjnë të mëdhenjtë tek Allahu të bareke o tala. Ta Pasaj kemi kaluar me hadithin tjetër, i cilëm besimtarin në esjel në formën e të gjallit. Shemblë e ati që e përkujton Allahun dhe shemblë e ati që nuk e përkujton Allahun. Thot për jamë e alesatu sëram, me thëllu lë hajji wal mejit, është si kërësë shembuli i të gjallit edhe të vdekurit. Kemi thënë se adhurimi është elementi që i jep kuptim jetës son. Është elementi i cili na bën ta jetojmë jetën e vërtet, Është elementi i cili na bën të jetojmë për qëllimin për çën dhe fakt jemi krijuar. Nga Sallahu ka thënë: "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Nuk kam krijuar xhenet dhe njerëzit për tjetër vetëm se që mua të më adhurojnë. Pra, adhurimi është esenca e njeriu është qëllimi i ardhes së tij në këtë botë dhe pejgamberi alayhi salatu sallam na sjell besimtarin se imazhin më të më të mirë të mundshëm të këtij qëllimi. Pra, se imazhin e, e, realizuar në formën më të mirë të mundshme të këtij qëllimi besimtarin e adhuron Allahun xhallahu ala dhe adhurimi është ai i cili i jep kuptim jetës së tij. Pastaj kemi kaluar në një tematik tjetër, në kapitull tjetër. Kemi folur për problemet cilat me të cilat ballafaqohet besimtari në jetën e tij. Kemi folur për sprovat. Në fillim kemi përmendur se besimtari është sikurse ajo bima elastike, kel khamati min az-zarra, është sikurse ajo pjesa e e e, e but e bimës e cila ka dy kuptime, si që kemi thënë në, në general. E para, fletë për atës se besimtari lëkundet nga së provat. Pra, vazhdimisht në mënyrë sistematike, i ndodhin probleme, i ndodhin gjërat se atë shqetsojnë, brengat të ndryshme. Dhe kjo nuk nënkupton se aji dështën. Me gjithat nuk këputët. Lëkundet, por nuk këputët. Kjo është domethënia e parë. Domethënia e dytë është se siç thon dietarët, kjo pjesa kel khatim në zarn, në nënkupton fillimin e bimës kur fillon të kultivohet, e që më pasaj me kalimin e kohës, kjo bimë edhe forcohet. Kanë thënë se është një mësim për të reguar se besimtarët janë vetëm janë të dobët porse ata forcohen me tjetë ashtu si që bima forcojnë me pjesët që i shtohen gjatë kultivimit të, të saj. Pra, nga kjo hadith kemi kuptuar se sprova është ajo që e, karakterizohet me besimtarim, porse ajo nuk nën kupton asëse fundin e ti. Jemi munduar, si që kujtojtë të ndëruar dhe zërë dhe motëram, që klasifikimin e haditheve në kuadrë të kapitullit, ta sielim ose ta bëjmë në atë njërë që më, se cili hadith të jetë kompletuas për hadithin ose për shambullin para prajt. Kur kemi përmendur këtë shambullu, kemi shpjeguar pasaj me shambullin vejuas se dobija ose qëlimi i sprovës është që të pastrohet besimtari nga se në një hadith, pejamberi alayhisatu sallam përmend se shembulli besimtarit është sikur se shembulli i hekurit të skuqur i cili është futur në zjarr për t'u larguar papastërtia, për t'u larguar dhëo, për t'u larguar ato gjërat e dëmshme. Pra besimtari sprovahet në mënyrë që të pastrohet nga nga mëkatet e tij. Pastaj kemi kaluar dhe kemi shpjeguar një element tjetër atë të vendit të sprovave. Kemi thënë se dunja e për besimtarin, ashtu si që që hadith, është burg. Kemi shpjeguar atë që synohet në të vërtet me, me këtë hadith. Jemi munduar që të e, uh, zhdukim ato botë kuptimet e gabuara se kënë se kë hadith bëndhirje që besimtarët farët më smirën me dunjanë. Nuk është e vërtet. Kemi shpjeguar se dynjaja ë, është hise besimtare, besimtarit. Besimtari duhet ta jetojë atë. Por se dynjaja nuk guxon që besimtarit mos ketë qëllim, të mos ketë synim ahiretin. Kemë shpjeguar domethënien e vërtet të, të, kësaj. Pastaj kemi kaluar në një çështje tjetër. Kemi folur për karakterin e solidar dhe bamirës të besimtarit, të besimtarit kemi përmendur dy shembuj. Kemi marrë si shembull palmën dhe bletën. Në dy hadith të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam besimtari ka ardhur në shembullin e palmës, një pemë nga e cila vazhdimisht përfitohet dhe në çdo formë përfitohet, madje edhe gjatë dimrit. Dhe nga bleta e cila si qëndron në hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e kelet tajjiben, u a vodha atë tajjiben, hanë gjësendet pastrat mira, dhe prodhon gjësendet mira, prodhon mjaltën, dhe nëse bje në lule, ajo nuk e dëmton, nuk e thujen atë. Pra kemi përmendur një pjesë të karakterit besintarit, sa i është bëmerës, dhe se nuk thyen zemrat, nuk lëndon zemrat me fjal, me, me veprat të, të këqia. Pasaj, kemi kaluar në një aspekt tjetër, ku kemi folur për në të vërtetë në një aspekt plotësues të, kësaj, ku kemi folur për raportet e besimtarit me besimtarët. Kemi parë se këto raporte janë absolutisht të vetmet që gjenden në Islam. Ekzistojnë edhe parola, ekzistojnë edhe moto, ekzistojnë edhe slogane, për kënë se vëllazërim, bashkim, barazi, por absolutisht asë një nuk e gëzistëm ashtu si që e gëzistëm vëllazëria në, në ISAM. Për arsy se ISAM është ajit cilë i ka meritat për vëllazëri, është ajit ati cilë të detyrohemi për vëllazërin tonë, atë cilë në falenderojmë për vëllazërin tonë, së kërë islamit mësë ishte, ne nuk do të ishim vëllazër. Kemi përmendur karakteristika shumë interesante. Në radhë parë kemi thënë se vëllazëria muslimane nuk nënkupton as se si një vëllazëri e cila ngel vetëm në emërtime, por është një vëllazëri e cila kushtozohet detyrimisht me me obligime të ndërsjella ndërmjet në vëllazërve. Pastaj Për kemi përmendur se si besimtari është pasqyrë e besimtarit. Do e mos që jeta shoqërore duhet të jetë ndërtuar mbi këto parime, pra që besimtarit të jetë vëlla i besimtarit në një farformë ai duhet të jetë një pasqyrë në të cilën besimtari e shë veten. i vetëm. I sheh gabimet e tij, i sheh gjërat që i kanë dalë dorë, i sheh shprishjen, po them kushtimisht, nga shikimin e pasqyrë, e sheh shprishjen e veprimeve të tij, dhe tek vëllaj i ti gjenë këshillën, gjenë udhëzimin kemi folur se cilat janë kushtet e udhëzimit cilat janë kushtet e këshillës a duhet të jetë ajo në publik apo jo kemi thënë se një këshillë në publik nënkupton në nënqmim dhe asëse nuk nënkupton këshillë e e vëllaj pasaj kemi e, bërë një ndales tek dy hadithe cilat nësjelën dy shemboj shumë interesant të kësaj vllazërie. E para është i pari është hadithi që në sjell shembull besimtarin në raport me besimtarët sikur trupin me gjymtyrët e tij. Ashtu sikur një trup që ngel e, e, e paralizuar i pa aft pa gjymtyrët e tij, po kështu besimtari vetëm nuk mund t'ia del. Dhe ashtu sikur që një gjymtyrë trupit shkakton çrregullime pa gjymsi, stres për tër trupin, Po kështu edhe një pjesë e besimtarëve paraqet stres për pjesën për pjesën tjetër, që nuk kupton se besimtarët janë të interesuar për njëri tjetrin dhe mundohen që të të mësojnë, të edukojnë, të interesohen për për vëllezërit e tyre. Do të shembull tjetër është nga hadithi i cili na sjell besimtarin për besimtarin, sikur godina me pjesët e saja. Pra, besimtarët janë të lidhër në dërmjet vete, nuk e rëshojnë njëri tjetërn, ashtu sikur që pjesët e një ndërtese mbajnë njëra, njëra tjetërn. Në nëruar lëzër, jemi munduar që me këto hadithe të përqojmë mesajë unitete, mesajë vlazërie, mesajë se se ne duhet të jemi shembul që të ndihmojmë, që të përkrahim të tjerët. Me lenë Allah të barë kjo të ala, ne do të vazhdojmë me disa uh, shpjegimi për kita zi me ligjeratët tjerët që kemi mbajtur, por më par do të bëjmë një poshim të shkurë, që me ne. Ha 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 Ja ku këthujem sërish të ndëruar dhe zërë motra për të vazhduar me këtë pjesë të ligjeratës sonë. Në ligjeratët cilët i kemi trajtuar, e munduar që para jush të sjelim gjithë një personitet të ndërtuar për sëmbari të besimtare. Kemi thënë se të gjitha këta, këto shemboj kanë ardhë për të reflektuar për sosmërin e besimit i sënë. Ate që besimi kërkon prej individit dhe formën se se aji indikon të individi. Përmendëm këto aspektet të vlazëriz, të mirësielis, ndërsa në vazhdim du t'ju rikujtoj disa nga shpjegimit që kemi bërë për kitazi me qëndrimet e besimtarit kërshi mkatit. Ndo njëherë egzistojnë bindje të gabuara se kënse besimtarët muslimanët janë të pagabuarshëm se gabimet nuk duhet të tolerohen në adresë të tyre. Ne kemi shpjeguar se esenca duhet të jetë që besimtari kurt mos gaboj. Por a mund të shpëtojë një gjë të tillë? Nuk mund të shpëtojë. Andaj ajo që e dallon besimtarin, e karakterizon besimtarin prej të tjerëve, është se Mkati nuk është një gjendje për hershme të kaj. është një gjendje cila i ndodh dhe i largohat. Pe Amir Alisa të sam e sjell këtë në një shambull të jetë interesant. E sjell në shambullin e kafshës e cila është e lidhur për laku të saj. Ajo ka një litarë me cilin mund të hecë, mund të largohat, por edhe kur të ikë ajo nuk mund të ikë. Dhe kësaj besimtar është i lidhur për besimin e tij. Mund bëj, të bëj ndoshta ndonjë mëkat, por prap rikthehet tek besimi i tij. Besimtari gabon, por besimtari është i penduoshëm. Besimtari pendohet ja ka frikën Allahut te bareke u teala. Besimtari nuk është sikur se të tjerët, kemi shpjeguar, kemi cituar thënie të ndryshme se e, nuk është njerëzorë të mos zgabosh. Një thënjë nga uh, ish presidenti i Bosnjë-Hercegovinës, Alija Izet Begoviç, Allah e pas më shëruar i cili ka thënë, nuk është njerëzorë të mos zgabosh, por njerëzorë është që të gabosh dhe të pendosh, për arsye se të pagabime i janë vetëm me leket. Ma dje, kemi cituar atë që në të vërtetë, është përfituar nga nga hadithi pejgamberit alayhi salatu wasalam se ajo që më shumë ti ka pejgamberi sa frikë për neve në çon se ngjem katë është el ujb mashtrimi kanë thënë dietarët bindje se nuk ke gabime është gabimi më i madh bindja se nuk ke gjuna është gjuna më i madh njerëzit të gjithë gabojnë por besimtarët dallohen nga se gabimi nuk zë vend në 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 zemrën e tyre gabimi nuk rënjosit në zamrën e tyre, në karakteristikat e tyre, në tiparet në personalitetin e tyre, gabimi është ditë që i ndodhë dhe largohet më njëherë, përshka këse u i larës kanë pendimin, pendohen dhe pendimi i shlujen më katët. Pasaj, kemi të reguar se se besimtari, kemi përshkruar atë gjendjen përshkruar në cënim besimtari ndodhet pas çlirimit nga nga mëkati. Kemi përshkruar hadithin e për pejgamberit aleyhis rahatu sallam se gjendja e besimtarit i cile bën mëkatë, pastaj bën vepra të mira, bën sevape, është si gjendja e një njeriu i cili ka patur një parzmorë të ngushtë. Dhe sa herë që ka bën një vepër të mirë, është liruar një hall nga parzmarja. Derisa hall pas hallë, vepër pas vepre, është shleruar tërsisht nga parzmarja dhe kanë ndier një një liri, një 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 gjersi, kanë një gjersi, ka ndier një knetësi të të madhe. Pastaj kemi thënë se raporti me besimtarin nuk është vetëm kësaj, pra jo vetëm si më ka bërës, por përderisa ai nuk është mëkati nuk është për hershmëri tek ai. Besimtari ka dhënë një mision, ka misionin e ndalimit të mëkatis ka misionin e ndalimit të të mëkatit. Besimtari është sikurse kapiteni i anijes, i cili ndalon mëkatet dhe e bën këtë në mënyrë që shoqëria të mos shkatërrohet e tëra. Kemi marrë shembull hadithin pejgamberit alayhis salatu wassalam, i cili na e sjell shoqërinë e vepërmirëve dhe, dhe shoqërinë e mëkatarëve, injorantëve në shembulin e një grupi ullëtarësh me një vapor, me një anje. Në cilën, në pjesën e stipër me janë besimtarët, ndërsa në pjesën e fundme janë e, ignorantët. Me qenë se e, ka nevoj për uj, për të mos i bezdisur pjesën sipër, vendosin të bëjnë një vrim poshtë. Për jam e samë tëtë të se nëse ata tolerohen që të bëjnë një vrim e tjilën, Atëherë që fa ndodhë? Ndodhë që të gjithë të fundosen. Pra, thirja për të larguan nga mkatët, bëhet në mënyrë që të mos fundoset shëqëria. Në mënyrë që të shpëtohen të gjithë për arsysë se Allahu të barë kjo të alëm, ka kriter në dëshkimi atës se nëse keqja dominon në një vend, atër shkëtërimi tyre është për gjithë Allahu te bareke ve teala ka thën wa taqu fitnatan la tusibanna alladhina zalemu minkum khasa, friksojeni një ndëshkim nga Allahu i cili nuk godet vetëm katarat pra në çoft se dominon e keqja atëherë të gjithë rrezikojnë që të shkatërrohen pastaj kemi përmendur çndrimin e besimtarit ndaj autoriteteve ndaj shtetit kemi thënë se dëgjuesh Maria respekti në nështrimi qëtë kanë ardhë në shemblin e një deveje të butë, nuk në nënkuptojnë në asë një rëthonë dobsin. Për kundë raze, në nënkuptojnë largëpamsin e besimtarit i cili i ishe gjërat edhe prapa kodrës, i cili mendon edhe atë që gjendit prapa kodrës, i cili duke patur interesin e shoqërisë parasysh, nuk më dërmer veprime të cilat mund të kushtojnë me me pasojë. Kemë cituar edhe fjalë të dietarëve, dietarëve të mëdhen ima, ima Imam Ahmedit, pastaj Sufjan Theuriut, Imam Tahaviut, kemi përmendur se si të gjithë të djetarë dhe shumë tjerë kanë kërzuar se si pjesë e besimit tonë neve ehlisonetit, është që të mos bëjmë veprimet cilat të mund të jenë jashtë asaj që pejgamberi alayhisatu sallam e kërkon në, në hadithin e tij. Pra, kemi thënë se besimtarët janë të dëgjueshëm, janë të nështruar dhe kemi përmendur llojet e këtij respekti. Kemi thënë se ekzistojnë tre lloje. Lloji i parë kur ne urdhrohemi për të bërë gjërat që Allahu dhe i dërguarit i tinë kanë urdhëruar dhe kjo është padyshim e mirë për neve. Lloji i dytë është kur ne urdhrohemi për të bërë mëkat dhe kemi thënë se refuzojmë një gjë të nuk e pranojmë një gjë të tillë. Lloji i tretë është kur ne urdhërohemi për të bërë diçka që nuk ka bazë në fe, por që nuk bie në dish me fe. fen. Dhe në këtë rast ne urdhërohemi që ta bëjmë një gjë të tillë. Pra jemi munduar që si pjesë të besimit tonë nga thënë dietarëve të paraqesim respektin dhe dëgjushmërinë që duhet ta kemi ndaj autoriteteve tona. Kemi thënë ashtu siç ekziston edhe në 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 shumë hadithe pe Ahmed Ali Sattu sam se via ndarse ndërmjet respektit dhe mosrespektit është kur ne shohim pabesimin dhe jo dhunën. Kur ne shohim pabesimin dhe jo dhunën. Rastet kur ne ngritemi kundër liderëve, kundër prezve është kur ne shohim tek ata kufrin, pabesimin dhe jo kur ne shohim dhunën ose e, ndonjë tipar tjetër të të urryer. Pejgamberi sa na ka porositur që në këtë rast ne të bëjmë durim, nga se se shpëtojmë më lehtë dhe dhe e, më mirë. Pastaj kemi kaluar dhe kemi e, bërë për e kësaj serie me dy ligjerata në të cilat kemi përmendur dy shembuj. Në ligjeratën e parë kemi përmendur kemi përmendur shembullin e vdekjes kemi thënë se për me e, e samë vdekjen, e, e diskuton një si proces që do të ndalë, për arsiu se kjo nuk ka nevoj të argumentohat, gjithë njerëzit besojnë që vdekja do të ndalë, por e ka diskutuar nga një këndvështrim të jetin në nga jo që neve mund të në bëjt dobi pas vdekje son, ka siel shambullin e tre shokve, e, të selë në të vërtet, janë tri gjera që e shëqëroj njëtën një njëriut. E para, është pasuria, e cila i bën dobi deri në varr. Kemë shpjeguar se megjithat një shfrytëzim i i duhur, një shfrytëzim i i menqor, një shfrytëzim i, i, miri paras mund të nënkuptoj edhe e, e, shëndrimin e saj në vej për të mirë. Pasaj kemi përmendur familjen e cila në qofë se nuk edukohet që si duhet mund të jetë shkakit devijimit të njerit. Dhe e treta kemi përmendur veprat e mira. Kemi thënë se veprat e mira janë ato të vetme që shoqërojnë njeriu në varrin e tij dhe shoqërojnë deri në në xhenet. Pra rëndësia e, e vdekjes do të ndodhë, ndërsa ajo që duhet të përfitohet nga kjo është që ne të bëjmë vepra të mira për arsye se me ardhin e saj, me ndodhin e saj, edhe mundësia e përfitimin nga veprat mërë fund. Nërsa në ligjeratën e fundit kemi shpjeguar shembulin e shpëtimit të besimtarit. Kemi thënë se shpëtimi kur zotë do e mësë me, me besim. Kemi përmendur rastin e tre njerëzve të cilët tre kalimtarve cilët kanë patur tri qëndrimit të ndryshme ndaj kalimit të një lugine, i pari ka kaluar pa hamendsi dhe ka shpëtuar, ky është besimtarë. I dyti ka qenë hipokrit, i cili ka nuk ka patur një ka patur më dyshje, nuk ka patur një bindje, andaj ka ngel në mes dhe ka ardhur një vërshime cila e ka fundosën. Sa i tretë, nuk ka lëvizur fare, nuk ka ndërmarrë as një veprim, nuk i është qasur fare luginës dhe eksisaj ka humbur, ka dështuar për shkak se e, ka ngel në anën tjetër, pra nuk ka nuk ka shpëtuar. Të nderuar vëllezër, kanë qenë plot 19 ligjërata. Që ne jemi munduar bashkërisht të zbulojmë urtësi, këshilla, mësime nga fjalët e Muhamedit alayhi salatu vesselam. Ka qenë qëllimi ynë i parë dhe i fundit që jo të përfitoni prej tyre. Andaj sot me e, për ulje, me modesti, me sinceritet. Elus Allahun të barek e u ta'alem, që Allahu të mos ju ketë privuar juve nga mësimet e këtyre ligjëratëve, nërsa mua Allahu të më shpërblej. Elus Allahun të barek e u ta'alem, që takohemi prap në përmjet ekraneve tuaja, nërsa takimi ju në final të jetë tek Allahu në gjenetet e ti në fëqinësi të dërguar të ti, të Muhammedit Alehi Sëratu Sëram, të dëshmorve dhe të gjithëve dhe përmirve. Deri në takime tona të ardhshme, ju lëmë për kudisë e Allah. Wa Sëramu Aleikum, Wa Rahmetullahi, Wa Barakatuh. <tër>